Prej disa muajsh është hedhur asfalti edhe tek pjesa e segmentit rrugor të Unazës nga karburanti i shtetit deri te kryqëzimi i Vërdovës. Është një rrugë kryesisht e drejtë, por që në fakt banorët kanë ngritur shqetësime tashmë sepse mjetet ecin shumë shpejt. Jo më larg se 2 javë më parë këtu ndodhi një aksident me pasojë jetën e një 75 vjeçari i cili u përplas fort nga një automjet i cili kishte qenë duke lvizur me shpejtësi tepër të lartë. Banorët janë të friksuar sepse nuk çarkullojnë dot apo të ecin dot në këmbë gjatë ditës në mënyrë të qetë për shkak të shpejtësisë lartë me cilën lvizin automjetet. Përmtepër, për gjatë natës nuk ka as ndriçim rrugor. Ata kërkojnë nga institucionet përkatëse vendosjen e pengesave në mënyrë që të bëhet ulja e shpejtësisë automjeteve, sepse që të gjitha ato, si makinat e vogla, si kamionët, lëvizin me shpejtësi mjaftë të madhe. Ju si mendoni, duhet të ketë pengesë? Duhet të ketë. Duhet të ketë pengesë, siç duhet të ketë. Pa pengesa. A ti ke qeshta ja ku, u bën tre të vrarë këtu. Se punës që kshua? Ka pleq, ka fëmijë, ka. Ju dilni tani që jezi makinash, nuk dilni, besoj rrini brenda portës. Rrim këtë anë, pa ju vjen edhe këtu pa. Kur këmbejn ato si ndër rruga. I keni kërkuar që të ketë shumë pengesa, kjo që punojnë të apo ku ti thosh? I thamë që atë ne qroje ca këto. Kaq pun kam thonë sa të bëj beton edhe. Dhe i lan kështu. E lan kështu tash. Po për fëmijët, po tani fëmijët kopshë në shkollë si apo? Po, anë shkojnë, si shojmë mi që nga vejnë vetë, ata të më dhejnë të kinë vetë. Te kemi të lotë. Ne kemi kontaktuar edhe me ekspert rrugor në lidhje me këtë çështje, të cilët na kanë thënë se do të jetë bashkia ajo e cila duhet të nisi një shkresë pranë autoritetit rrugor shqiptar dhe më pas ky i fundit e depoziton atë pranë firmës e cila është duke ndërtuar Unazën në mënyrë që kjo e fundit të bëj dhe vendosin e pengesave. Gjithashtu kemi marrë kontakt edhe me drejtuesin e firmës e cila po ndërton Unazën, i cili ka shprehur gatishmërinë e vendosjes së këtyre pengesave gjithmonë kur tek ai të mbërri shkresa nga RSH-ja për vendosjen e pengesave apo litarëve në këtë segment rrugor. 1, 2 apo 3, sa do duhet vendosen në mënyrë që të minimizohet shpejtësia e automjeteve, sepse vërtet që ato lëvizin me shpejtësi mjaft të lartë duke rrezikuar çdo ditë jetën e këtyre banorëve.